Ministri i Brendshëm Orland Balla takoi koordinatorin special të qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar për migracionin e palishëm generalin Stuart Skic. Gjatë takimit Balla deklaroi se rezultatet e task force-së së përbashkët për migracionin kanë pësuar një ulje prej 92% të rasteve të emigrantëve të palishëm shqiptar, krahasuar me vitin e kaluar. Vlerësojmë që duhet që ky bashkëpunim të vazhdojë dhe duhet vazhdojë të jetë një prioritet i përpjekjeve tona të përbashkëta për të ruajtur dhe rritur cilësinë e rezultateve që na kërkohen. Ministria e Brendshme në fushat e saj të përgjegjësisë, siç e kam shprehur më parë, dhe shfrytëzoi rastin ta ritheksoj, ka gatishmërinë për të forcuar më tej bashkëpunimin operacional për zbatimin e ligjit me objektiv parandalimin dhe ndërprerjen e migracionit palish. Gjatë takimit kemi dakordsuar që të punojmë më shpejt, punojmë më fort për të patur rezultate të tjera pozitive për ndalimin e migracionit palishëm të shtetit shqiptar drejt Britanisë së Madhe. Ministri deklaroi se duhet të thellohet edhe në fusha të tjera si lufta kundër krimit të organizuar dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Nga ana tjetër, generali Skic tha se është e qartë se iniciativa e përbashkët ka mundësuar rezultate domethënëse të muajve të fundit. Skic ishte ai që publikoi shpallje non grata nga Britania ish kryeministri Sali Berisha më shumë se një vit më parë.